A, qysh i meriton? Qysh jo? Pse i meriton si I teje? meriton se ka punu. Cilat janë tri projektet më të mira të këtij mandati? Jo, tri ato ka bo ky s'di sa. Hajde veç tri t'i Numru, numrojna. nën kalime që i ka bo. Jo, a i meriton edhe 4 vjet. A, qysh i meriton? Qysh jo? Pse i meriton si I teje? meriton se ka punu. Cilat janë tri projektet më të mira të këtij mandati? Jo, tri ato ka bo ky s'di sa. Hajde veç tri t'i Numru, numrojna. nën kalime që i ka bo. Një. Po, Stacioni i autobusëve? stacionin e autobusëve që e ka qitë atje, dy. Tjetër? Tash, Parku i Sherrelëve që është tu ndër po, edhe ajo, po, tre. po. Tjera? Po, ka bre, ka edhe tjera, po, ka Rregull, plot. po këtu momentalisht përkujtohet. Kalo mirë, po, kalo mirë. Përshëndes, Hej, kalo kaleni mirë. Jo, a i meriton edhe 4 vjet. A, qysh i meriton? Qysh jo? Pse i meriton si I teje? meriton se ka punu. Cilat janë tri projektet më të mira të këtij mandati? Jo, tri ato ka bo ky s'di sa.